Do të flasim pak për sigurisht për pasojat e pandemisë, edhe shumë kush prej nesh është prekur në aspekte nga më ndryshmet. Tani në këtë moment ndalemi pak tek gjumi. Meqense jemi program mëngjesi, ju e dini shumë mirë se sa është i rëndësishëm jo vetëm për ne gjumi, por për gjithë. Edhe mbi gjitha, të mirat që vijnë nga një gjumë i mirë, por me sa duket, për një pjesë të madhe tek njerëzve, sidomos për për femrat, për gratë, ka pasur një lloj ndikimi kjo pandemi tek gjumi cilësor, edhe pasi kaloi gjithë periudha e izolimit, dhënat studimore kanë treguar se disa njerëz e kanë shumë vështirë që të rikthehen në normalitet, edhe të përshtaten me parametrat e dikurshëm të gjumit. Pak ditë më parë, studiuesit nga King's College London kryen një studim me 2254 tritur britanik. Për të konstatuar se si epidemia dhe izolimi kanë ndikuar në fakt drejt për drejt në gjumin e tyre. Nga të anketuarit, gjysma thanë se gjumi ka qenë më i shqetësuar së zakonisht, pra kanë këluar në anomali, përfshirë 26% burrave dhe 52% grave. Pak më shumë gratë, si që thash. Më shumë se 60% e tyre thanë se finansat ishin prekur nga blokimi, kjo është reflektuar edhe me një gjumë të keqë. Afërsisht 6 në 10 pjesëmarrës raportuan se kishin përvojë më të dobët gjumit që nga izolimi dhe 39% thanë se ata kanë fjetur më pak se sa zakonisht. Që do të thotë, shifrat flasin qartë për një ndikim të drejtë për drejtë të gjithë situatës, dhe ju dini kur stresi është i pranishëm në jetën tonë, absolutisht edhe gjumi është një prej aspekteve që do të preket. Megjithatë, e diskutojmë në program me mikun e këtij emisioni, psikologun Edmond Dragoti, i cili ndodhet në Skype tani këtë mëngjes. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes profesor. Kënaqësi që ju kemi në studio. Ndërkohë që gjithashtu. Ndërkohë që nuk e di ju si e keni për gjumin sot, si jeni zgjuar? Në pyll je zgjuar profesor? Jo, normalisht kuptohet, por si të qoftë një ngacmim për faktin që do isha në wake up me ju sot. Është një stres interesant. E qartë, ndërkohë që njerëzit ankohen se ndihen më të lodhur, shohin shumë ëndra se sa zakonisht paktën, edhe shumica prej tyre kanë pushuar ndërkohë dhe nuk kuptojnë pikërisht këtë diferencë dhe ndryshim të gjumit. Pse ndodh kjo? Në të vërtetë është për të gjithë ata që janë të izoluar në aspektin social dhe fizik për një kohë kaq të gjatë, 2 muaj, 3 muaj. Pandemia ka ndikuar në të gjitha aktivitetet e tyre, por kryesisht në ato që janë me natyrë fiziologjike dhe psikologjike, siç është gjumi. Kështu që pagjumësia, gjumi i zgjatur, gjumi me ëndra të shumë të rikthimi ëndrave, si më thanë, ëndrat e çuditshme e tjera, janë pranishme gjatë kësaj periudhe. Kuptohet, ju thatë pak më parë që stresi ndikon drejt për drejt. Dhe ka shumë faktor, po si të qoftë stresi është një ngarkesë shumë. Një nga teoritë që shpjegon këtë, lidhet kryesisht me stresin, sepse lodhja sjell, kuptohet, sjell edhe çrregullime në sistemin e përgjithshëm. Prodhimi më i madh i hormonit të stresit, që është kortizolit, e bën që edhe gjumit mos jetë në, si më thënë, normalitetin e tij gjenetik, zgjimi për shembull. Po ka dhe një teori të dytë e cila mendon se është pikërisht fakti që ditët i ngjajnë njëra tjetrës, përsëriten, si më thënë. Dhe kjo rutinë e re, si më thënë, e prish rregullin e zakonshëm dhe si pasoj e lodh njeriu më shumë, po aq sa stresi i natyrave të tjera, mungesat financiare e tjera që janë natyrshme. Por pikërisht kjo lodhje e shtyn trurin që të gërmojë, si më thënë, në pavedien e ti, dhe në këtë mënyrë të gje imazhet çuditshme dhe i bashkon ato, kryon skemat çuditshme e tjera dhe në bënd të zgjojmë i her pasere gjatë natës dhe të shofim me ndrat vazhdushme që shpesh në në duke njot zakonshme, sepse zakonisht në gjumë njëri ju zgjith problemet e ditës. Në gjumë ka një pjesë ti aktive në trurin në periud me gjumit. Po, zërëse do të ishin pyetur, nëse do të kishin marrë pjesë ne në anketë, nëse do të kishin pyetur ty profesor, si do ishe përgjigjur, ke fjetur më pak të periudhë, apo më shumë, apo si ka qenë cilësia e gjumit tëndë? Unë më shumë kam fjetur copa, si më thëmë, pjesë. Okay. Po, vështirë të themë më pak.
sepse për disa kanë fjetur më pak, disa kanë arritur të flenë dot, kanë pa gjumësit theksuar, për ka dhe tjerë që flenë më shumë ose më gjatë. Mm-hmm. Për shumë, ajo, kjo studimi angles që treguat ju konfirmohet edhe nga studimet tjera. Për shumë, anglesët tashmë nuk qohen në orën 6 si zakonisht, po qohen në orën 7, një orë më vonë. Kjo po janë dhe një orë më herët se ne ata. jo me orën tonë, e kam fjallën me orën e tyre. Dhe kjo i bënë, kjo është ora normale e zgjimit genetikë. Dhe kjo i ndryshon atyre rutinën. Në shumicën e gjërave, ajo që ndikon drejt për drejt, edhe në problemet e stresit, edhe në shtimin e depresionit ose paniku ndonjëherë, tek në rastin e pandemisë, është pikërisht mungesa prishje rutinës zakonshme, edhe krijimi një rutinë pasive në përgjithësi në periudhën e Po ndërkohë, profesor, pse të rinjt e kanë prishur gjumin në raport me të moshuarit, kur flasim për një situatë që drejt për drejt më shumë në përqindje rrezikonte moshën e tretë? Është vërtet. Është e natyrshme sepse të flesh të zërë gjumi, si më thonë, të fleshe dhe të zgjosh, është një shprehi që kryohet në mjafton që ti të aplikosh atë në disa herë, 7-8 herë e tjera, dhe kryohet një shprehi që ndryshme e cilë ndodhë automatikisht, pavarësisht e keti mëndin aty, apo se ke do shkosh të fleshe gjumë në orarin që ke, për, që ke bërë, ose që ke vendosur për para disa ditësh. Në rutinën të. Por të moshuarit, përgjithësi mosha e tretë, ka këto shprehi ka bërë që ndryshme se ka shumë vite që e aplikon dhe ka shumë vështirë të ndryshojë ato edhe në kohën e pandemisë. Nësa të rinjt janë më fleksibël, janë akoma në krijimin e shprehive, në atë lloj procesi, si më thëmë, dhe i ndryshojnë shumë shpejt shprehit. Pikërisht kjo fleksibiliteti ka jo vetëm anën e tij të mirë, por ka edhe anën negative sepse ndryshon vazhdimisht. Prandaj të rinjtë janë më të ndjeshëm ndaj ndryshimit të sistemit të punës, të mësimit e tjera. E përjetojnë më shumë në një farë mënyrë. Natyrisht janë më të ndjeshëm. Profesor, janë më fleksibël. Në këtë situatë, është avantazh i madh në jetë. Po. Në këtë situatë ku të gjithë përjetuan izolimin, karantinën, frika ndaj pandemisë, pasiguria e madhe ekonomike, ndërkohë pandemia ende vijon, frika ende është prezente për atë se si do të shkojnë fatet tona në një farë mënyrë, sidomos për sa i takon financave. Është një arsye e madhe besoj për ta trazuar edhe për ta prishur ekuilibrin e gjumit. Pa tjetër, financat ndikojnë, do të thënë, e njeriu gati ne çdo ditë llogarisim sa harxuam, edhe në mënyrë intuitive, jo vetëm drejt për drejt, në vetdije, sa harxuam, sa na mbeti, etj. Kështu jemi edhe natën, i martë sudi e çojtë Xhaferri. Po pra, dhe shikojmë në ëndra me dështime ose me suksese, në varësi të faktit që kemi apo s'kemi financat mjaftueshme, dhe prandaj shpesh grat janë më të ndjeshme ndaj këtyre gjërave, dhe pagjumësia atyre, grat janë lidhura me gjumin si një moment rehabilitimi domosdoshëm, sepse gratë në përgjithësi janë më analitike në ato që mendojnë ose në arsyetimet e tyre. Futen në detaje dhe një nga rekomandimet që të fle mirë është që në periudhën e mbrëmjes mos bëjmë analiza dhe mos zgjidhim situatat e ditës, sepse çfarë të bëjmë mbrëmje për shkakun? Do të jemi rehat, do të jemi pi një çaj, lexo një libër, shqetëso dhe largo mendimet stresuese. Një mendje të lehtë, si më thon. Po, natyrisht pim një çaj, po jo kafe. Kafe ajo stimulon dhe nxit shumë aktivitetin. Dhe krevatin mos e përdorim për punë, kupton, në kuptimin që me kompjuter, me laptop aty të shkruash, të bësh. Krevati vetëm për të fjetur edhe për seks, nuk ka krevati gjumit, ëh.
Në qartë. Ju e thatë shumë mirë profesor, po në ritmin e ditës, sidomos në këto kohë ndonjëherë ai laptopi në krevat duket si një zgjidhje dhe alternativë shumë e mirë, duket sikur gjen. Po, ai të shqetëson gjumin, ai të lë pa gjumë. Ekstra. E vërtet. Lë pa gjumë edhe ti e pëndra. Edhe celularin po ta mash aty afër. E vërtet, e vërtet. Se ke mendim aty, po bie. Kush është si, çfarë? Edhe televizorin po ashtu duhet ta më mbyll. Një pjesë mbajnë të dritën e televizorit në gjumë. Në atmosferë, profesor. Dëgjom. Nëse dikush do vinte dhe të trokiste nderën tënde, profesor. Edhe thoshte, "Shiko, kam probleme me gjumin." Cilat, e para, cilat do të ishin këshillat që do të jepnim? Dhe dyta, sa kohë duhet për të rikthyer një normaliteti dëgjumit pasi është prishur pak sa cikli? Sa kohë duhet për të ardhur në vete? Tani, ndër rekomandimet e para për të fjetur, si më thamë, në rahat, komod, dhe arsyshëm, është, gjatë ditës do të kemi aktivitet fizik, kjo është domosdoshme, ushtrimet ndryshme, lëvizje, ecje, gjërat se natyre, sepse këto e freskojnë trupin edhe i japin frymarrje atij. Po ashtu, mos përdori drogët dhe kafein, sidomos kafe pas dite, ajo është stimulus dhe nxitës i aktivitetit trurit. Edhe truri vërtet punon një pjesë e tij gjatë natës, po punon ajo pjesa që ruan aktivitetin fiziologjik të tij, jo atë psikologjik të zgjidhim situata e tjera me radhë. Një tjetër, psikologët rekomandojnë edhe një ekspozim të arsyeshëm ndaj diellit, në kuptimin që mos rrim gjithkohë të mbyllur, të izoluar në hije me të tjera. Dielli si duket ka efekt çlirues dhe hapës të qelizës tonë përgjithësi. Mirë është krijojmë një orar të caktuar, normal, të rregullt të gjumit, do të thënë kohava për të zgjuar, për të ngritur, do të jenë në njëjtin orar. Kuptimin që krijohet një rutinë shëndetshme. Po. Edhe gjumi fizikisht mësohet që duhet të ta mirpres gjumin. Kjo bëhet automatike, dhe në momentin që kjo bëhet automatike ti spontanisht shkon të çojnë këmbët në orën e caktuar drejt krevatit për të fjetur. Po ashtu nëse tipat që lexojnë përgjithsi, nuk rekomandohet që në prag të gjumit të lexojnë gjëra emocionuese interesante. Më mirë të lexosh një gjë të mërzitshme që të mbushë mendjen dhe të thuash më në fund, edhe ky libër s'po më çon ndonjë gjë, e mbyll edhe të zë gjumi rehat, si më thon. E mërzitshmja të vën gjumë, me sa duket. Po ashtu ka tipa për shembull që për të fjetur rehat shkojnë bën një dush të ngrohtë dhe bin ose të ftohtë si pas rast. Jo i ftohtë nga cëpon të nëzit, ngrotit dhe tishe mi arsyshëm. Disa preferojnë muzik, gjumë, po jo muzik, vërrat që alë muzik. Hardcore, muzik që të susa. Hardcore të mban me nervë për pjetë gjithë kohës. Pashtu, dhoma, du tjetë, komodën në aspektin e mosket shumë, mosket dritë, tjetë e qetë, pa zhurma, edhe kryesisht të mos përdoret drita e televizorit gjatë natës, sepse ajo të ngacmon si të qoftë, shqetson aktivitetin e trurit, të jep impulse të panevojshme dhe të krijon ëndra të çuditshme. Këto do të ishin gjërat kryesore që mund të dhe praktike mbi të gjitha. Po, vështirë është që në periudhën e pandemisë të kesh komunikim kaq të lirshëm sa t'ia thuash të gjitha atij që vjen te dera, Islim. Vërtet. Ja, prandaj profesor, një super mbyllje. Ama profesor, si mendon, a ndikoi disi edhe periudha e pranverës që përkoi me pandeminë për të na ndryshuar dhe për të na e shtuar pak të ankthin edhe stresin ndaj gjumit? Në vërtet pranvera ndikon në shumë gjithsesi aspekte. Edhe në gjumë edhe në pagjumësi, kryesisht sepse është një impuls i ri i zhvillimit të trupit, të trurit, të çdo gjë tek ne. Ne jemi në funksion të stinë, të ciklit stinor të jetës, si më thënë, ndryshimi i stinëve është i pa dyshim që ndikon drejt për drejt në sjelljen tonë, në funksionimin tonë hormonal, në gjitha ciklet e brendshme që kemi ne. Dhe ndryshimi stinor ne pasqyrojmë edhe në aktivitetin e gjumit.
Dhe pranvera që është rinovuse, është gjallëruse, është impuls, është si më thënë një lloj droge në zhvillimin ton mendor dhe edhe atë psiqik. Ne e quajmë në gjuhën popullore ndrimi i gjakut, një prej efekteve u pak të mëngjes, ori se si erdhi sot. Me nerva. Se si erdhi si e çuditshme, profesor. Mund të ketë arsye të tjera. Furton, pa. Faktor të jashtëm dhe rrethana të jashtme. Që çuditërisht në këtë qytet vetëm shtohen, nuk paksohen kurr. Tem tjetër kjo, profesor, që da diskutojmë një moment. Diskutojmë privat. Ndërkohë që edhe shumë njerëz kanë ndryshuar orarët në kuptimin që flinin gjatë ditës, gjoheshin shumë vonë, nuk flinin natën pasi shikonin filma. Është gjithashtu kjo një ndër rrethanat kryesore që kanë ndikuar në cilësinë e gjumit, besoj, sidomos në këto ditë karantine, ashtu siç ju that, sidomos edhe duke konsideruar grupmoshat e ndryshme që të rinjt mund të jenë ata që janë të prirur për të ndryshuar më shpejt edhe më kollaj këtë rutinë, sidomos me gjumin e natës. Po. Edhe sa do ishte ideale për të fjetur, profesor? Ka shumë studime, thuhet janë versione nga më ndryshmet. 7 deri në 8 orë rekomandohet, trupi më riorganizohet totalisht, ndërsa truri kryesisht se ai është problemi kryesor. Ndërsa më tej se 8 orë, pastaj e rëndon situatën, e bën njeriu inaktiv edhe e shëndosh, edhe nuk i jep mundësitë që të zhvillohet në mënyrë optimale. Në 7 deri në 8 orë është arsyeshme, por në moshën e tretë shkon edhe 6 orë, ose në gratë janë shumë shqetësuara për edukimin e familjes, ose që janë shumë gjeloze për burrin i del gjumi me herët. Shi, ato shumë gjeloze, flinë më pak dhe do të thotë për burrat, më shumë kohë për ato për të hulumtuar situata për të bërë detektivin. Mirë, profesor, ndërkohë ju e dini që edhe përgjatë kësaj jave ka patur çdo ditë lajme në lidhje me të infektuarit me COVID-19, lajme për situatën me pandeminë, për atë se si do të vijojë, për atë rikthimin e çuditshëm që diskutohet të një vale të dytë, edhe pse ekspertët thonë që nuk do kem, po hajde merri vesh. Është gjithashtu një faktor që ndikon edhe do të ndikojë gjatë në shkaktimin e kësaj pasigurisë edhe në shqetësimin gjatë gjumit. Po, kjo periudha tanishme njerëzit janë liruar, si më thënë, ose më saktë janë liruar. Po janë dhe më të lodhur dhe këto lajmet mos bien kështu dyfish rënd. Lajmet gjithmonë kur janë ku kanë ngarkesë natyrave konfliktuale, vrasje, vdekje, gjëra të natyrës, mundje një sekundë se nuk morën vesh asgjë. Në çdo edicion lajmesh gjen se gjë në çdo në rregull tani? Po, tani po. Në çdo aktiv jo, tani jo. Po, kërkuara me informacione që sillin kur lajmet janë. Mm-hmm, po, tani dëgjojmë se po. Patëm një moment interneti të dobët, lidhje të dobët. Rikthehemi, e japim përgjigjen. Po. Ose jona më nësysh. Po, kur lajmet janë shumë në kërkuara. Po, e shofë. Kërësy, profesor, kërësy. Edhe ku e gjetën dhe pyetja a fundit në mërë një mësysh. Po, pra, në lajmet tila janë gjithmonë të janë stresante dhe e shtojnë dhe rëndojnë atë edhe gjumin edhe aktivitetet e tjera jetësore të njeriu. Që do të thotë do të mund zjasë edhe në kohë, apo jo, profesor? Një kohë e gjatë i çorientuar me stres do të ketë ndikimet e vetë. Do zgjasi disi se edhe situata e infeksionit është duke u shtuar, pavarësisht se forca e virusit është duke rënë. Po, edhe nuk kam pacientë klinike, po. Do ishin të gatshëm të ekspozoheshin për të fituar imunitetin e mjaftueshëm një pjesë individësh, por
kjo është një lloj sfide me risk, kupton, me risk të lartë. Absolutisht. Profesor, ne të falenderojmë shumë që këtë mëngjes u zgjove herë dhe na fal për gjumin me sikletë që mund të kesh bërë sot, sepse do të zgjohesh për ne mision. Ishte normale, isli. Unë dëgjoj wake-up-in rregullisht, kështu që e kam krijuar shprehin e zgjimit kur fillon wake-up-i. E qartë. Profesor, të falenderojmë shumë. Shumë si të shoh juve optimist, të shoh si më thon aktiv, të rinj, keni një freskinë në emision dhe natyrshmëri që sot ju bëj kompliment, po thjesht bon. Me sa duket e bëjmë gjumin e mirë. Është mirë për mëngjes, është mirë për mëngjes. Po pra, duan gjë. Profesor, gjithashtu kënaqësi të kemi studio gjithmonë për gjitha temat që trajtojmë bashkë. Ditë mbarë dhe fundjavë të bukur.